Rikthehemi nga Insider, vazhdojmë qasim për rezultatet e testimit PISA, një nga elementet e përsëritur më shumë gjatë mbrëmjes së sotme ka qenë edhe shpenzimet dhe investimet për arsimin. Në vitin 2021, kur u zhvillua edhe testimi, ishim në nivelet e gati 3.1% të GDP-s që shkonin fonde për arsimin. Në buxhetin 2024 është parashikuar 2.28%. Është në një rënje pra gati me 1%. Shpenzimet për student në Shqipëri në arsimin bazë janë 1.188 dollar për çdo nxënës, ndërsa mesatarja e OECD-s është 10.600 dollar. Kemi marrë vetëm Greqin për krahasim, që e ka 7 herë më shumë se sa ne, është në 7.400 dollar. Në arsimin e mesëm pastaj, që nuk hyn pjesë të testimit, prek vetëm ndoshta një pjesë të vogël atyre që kanë mbushur moshën 15 vjeç, shpenzojmë 1.350 dollar për çdo nxënës nga 11.900 pa kaluar më pas tek arsimi universitar. Në raport thuhet qartë që ka një korrelacion, sidomos për vendet që shpenzojnë pak, midis sa shpenzojnë për arsimin dhe si performojnë ata tek testi i matematikës, por kjo vlen edhe për testet e tjera. Shqipëria është vendi me pikën 6 pranë autoritetit palestinez, pra shpenzon Palestina relativisht diçka më shumë se sa ne për çdo nxënës në arsimin bazë dhe ka një testim, ka rezultate matematik edhe më të mira se sa ne. Pra jemi tek fundi i tabelës për këto vende. Zonja Malaj, apo investojmë sa duhet në arsim, a e tregon kjo? Nuk i gjetë të dhënat. Janë tek testimi, mund t'ja bëj të... Janë tek rezultatet PISA, mund t'ua dërgoj. Këto për 2024, që dohet 2.1% e GDP-s? Janë numri nxënësve, buxheti i arsimit pjesë për numrin e nxënësve. Intereson nesër... E kemi trajtuar gjërësisht. Po nuk është 2.21. Po sa? Buxheti i arsimit pjesë për... 2.9. Jo, minimumi 2.9. Jo, jo, absolutisht. Zonja Male. 2.9 është për të gjithë sistemin, hiq atë kërkimin shkencor dhe shkon 3.01, kurse për para universitarin ka që është, se unë e kam parë gjithsesi. I tham dikujt që pse nuk bien këmbanat, dhe ai u përgjigj dhe tha se s'kishte këmbana. Do të thotë, i gjithë debati që ne po bëjmë deri tani dhe që është një debat konstruktiv, ku dhe pro dhe kundra dhe alternativat e mendimit pranohen në këtë analizë, në këtë rrafsh, në këtë situatë që ka qenë situatë komplet ndryshe, ajo që i përmbys të gjitha dhe fillojmë nga e para është për fatin ton të keq, tani duhet ta themi të vërtetën dhe kur na dhëmb, është që ne nuk kemi para për arsim. Dhe në momentin kur qeveria nuk jep para për arsim, Nora, Gerti, Alma, të bëjnë vertikalet, ne që jemi direkt ke pjesa e sistemit, ne përveç frymës dhe dëshirës si kemi, nuk mund të realizojmë dot. Pra, jo nuk kemi që, para. Jo, nuk që, në këtë qasje kisha, jo, nuk e thash, ne si subjekt, dhe qeveria në rasin konkret nuk e shikon prioritet. Dhe unë tani këtu duhet të referojmë dhe një gjë tjetër. Në 2020-ën, neve bëm strategjinë e arsimit para universitar, dhe atëre me vendosëm 2014-2020, rreth 2020. Dhe atëre vendosëm dhe mbaj mend që e kam pyetur drejt për së drejti kryeministrin, i kam thënë ta vëm që në 2020-ën ne duhet të shkojmë drejt 4% apo shumë. Ndërkohë që jemi shumë pak në raport, sepse kishim shkuar disa herë në Bruxelles, kishim bërë debate, kishim bërë diskutime, kishim kaluar të gjithë të programet, të cilat janë të kaluara nga Bashkimi Evropian, që marrin standardin edhe cilësinë e tyre, por që duhet të realizosh një 2 3 4 komponentë që quhet i plot dhe që të marrësh vlerësimin dhe që rezultati pastaj të jetë mos jetë kaq i dhimbshëm. Dhe tha po, dhe kemi shkruar të bardhën bizez, mund ta hapësh strategjinë dhe ta shohësh, ka dhe autorsi aty jemi një grup njerëzish autor, edhe nga sindikatat dhe ku do të gjithë ram dakord që të bëj. Fatkeqësisht nuk u bë në 2020-ën, nuk u bë në 2023-shin. Që do të thot, shqetësimi im shumë i madh tani për te politikës, si qytetare, por edhe si gjyshe, dhe them këtë jo pa qëllim. Kam 3 vite që ndjek Solein dhe në një farë mënyre mas dhe testoj çfarë ka ndodhur me programin, çfarë po ndodh me cilësinë dhe cila do të jenë ato alternativa për të dhënë zgjidhje që do të thotë kur shkoj ke Gerti të them Gerti, 1 2 3 4 i kam të testuara dhe mendoj që duhet i shohim kështu. Zonja ministre, 1 2 3 4 janë të testuara dhe duhet të shohim kështu. Shqetësimi im i parë dhe kryesori është për të infrastrukturës dhe pjesës së shkencës. Ne në 2030 nuk do kemi mësues.
Dhe realisht nuk do kemi mësues. Pra ta qenë investimin e mësuesit. Jo me kaq. Si? Jo me kaq. Neve nuk do kemi mësues. Mbaj mend me Gertin, po i them prap Gertit se kemi bër. Duke e bër pagën e mësuesit 1 milion. Për tek 1 milion. Nuk është sa. Si mund të vesh? Nuk është ja, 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 si mund ta çojmë vet mësuesin? Si mund ta çojmë djalin tim? Ja, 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 Të dy fishuar në numër. Në qoftë se një mësues. Nuk të vlen paga nëse ti e ke shkollën shumë larg edhe jo në infrastrukturën e duhur. Të investimi e mbaruat mendimin. Do të thotë ata po të çon në të cilësinë e sidhanjes. Pyetja juaj ishte shumë e drejtë. Si mund ta nxisim që të shkojë një mësues? Me Gertin dikur bëm një paketë të çuçi politike, po jep rrogë kryeministrit të gjithë nxënësve. Ja ta mbaroj, për të mbaroj, nuk është rroga, nuk është rroga, nuk është rroga. Po ja ka marrë. Nuk është rroga. Gjë e mirë është, po nuk është. Ja, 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 po jam alert. Ne kemi vendimarrje të qeverisë që i ka dhënë pagë. Okej, unë nuk jam dakord me këtë vendimarrje dhe unë jam dakord me një propozim që dua t'jap tani. Dhe dua të jap këtë propozim i cili nuk bën, po hajde më që bën, po. Jo, pra jo, unë dua të jap këtë propozim sepse më dhëm e para, sepse është prioritare. Sepse është patriotike dhe është e nevojshme që neve ta ruajmë vendin ton, gjuhën ton dhe shkollën ton. Kemi një shkollë realisht shumë të mirë. Dhe nuk e them unë, as nuk e them për patriotizëm, po nuk e them se e ke ne ja ku jemi. Ore, ky nuk është vlerësimi i të gjithë, po nuk është, po nuk është, po jo, nuk jam dakord unë me këtë, sepse unë normalisht unë jam kontribut. Jo vetëm aq, po më fal, e di pse keni. Hajde risim moshën, hajde çojmë në universitet. Po ju do të bëni statistika të fundit. Po ky rezultat e marrin politika. A mund të mbaroj? Atëherë. Sa mbaroj në orën? A mund të ta mbaroj? Mbaroj vetëm se njeriu më së pari duhet të di shkallën e padituris së vet. Ne nuk mundet të përmirësohemi nëse nuk e kuptojmë që ne nuk kemi shkollë të mirë. Ne nuk kemi shkollë të mirë sot. Këto rezultate tregojnë se ne nuk thash kemi sot shkollë të mirë. Atëherë do të kemi miqtë mi, miqtë mi të dashur. Ju keni një problem shumë të madh në gjithë diskursin që po bëjmë, që nuk dëgjoni dëgjoni veten tuaj dhe e merrni fjalën të shkëputur nga konteksti. Dhe ky është gabimi më i madh që nuk sepse nuk më lini ta mbaroj, sepse ka një logjik zhvillimi i gjës. Nëse ti do nxjerrësh një rezultat, unë nuk thash kemi shkollën më të mirë sot. Kemi pasur dhe kemi shkollë të mirë. Si ta bëjmë më të mirë në rezultat. Po jo sot, more sot, sot po flasim që edhe kjo që është, në qoftë se do vazhdosh të mos bësh këtë lloj investimi në këtë drejtim, atëherë ti do ta kesh shumë të keqe. Unë kam një zgjidhje. Atëherë zgjidhja ime është kjo. Zgjidhja ime është kjo. Nuk bëhet institucionit, nuk bëhet çdo mësues mësues. Dhe mësuesin duhet ta identifikosh, pra atë qenie që quhet edhe misionar edhe mësues, duhet ta intensifikosh që në sistemin parashkollor. Që në fillim, në parashkollor duhet bërë një test. Cilat janë zhvillimet dhe tendencat që ka Nora nesër kur të rritet, dhe cilat ka Alma kur të rritet. Më pas, duke parë që të duhet një kontingjent, pra bëhet një analizë sa mësues më duhen, për çfarë degësh më duhen, si jo ta ndërtoj për të ardhmen, se nuk do të jetë mësuesi që të shkojë të bëjë kimi vetëm. Okej, ju mund të bëni duhet një studim për këtë. Po mbas studimit, pra do ta bëj Ministria e Arsimit, duke bëjë unë. Okej, e bën Ministria e Arsimit kurse unë se universitet mund ta bëj një studim të dytë dhe ta mëçoj me Ministrinë e Arsimit dhe nxjerr rezultatin. E dyta tem, cili do jetë investimi që do bëhet deri në klasën e 9 dhe pastaj deri në klasën e 12. Dhe mbasi të mbaroj në klasën e 12, do të japi. Po, më lër ta mbaroj, më zysh. Më lër ta mbaroj se prandaj zyshat kanë probleme se nuk dëgjojnë nxënësit dhe dalin nxënësit kështu. Po kam kohën time. Po themi dhe ne një mendim sepse moj kam kohën time dhe e kupton. Kjo quhet të marrësh të drejtën tënde dhe të drejtën e fjalës unë kam shumë të shenjtë. Dhe nuk paraja lë kujdo. Vetëm një minutë dhe po ta mbaroj dhe juve keni i merrni gjithë minuta se deri tani vetëm kam dëgjuar. Dhe në fund, ti të bësh një paketë të dedikuar, ku ai mësuesi duhet të shkojë në të gjithë cepat e Shqipërisë, se thamë që nuk jepet sistem arsimi me të njëjtin standard në të gjithë Shqipërinë, dhe ta kesh më të mirë paguarin. Në momentin kur rregullohet dëshira
pasioni, mirëpagimi dhe investimi, ja ku u bë, se nuk jemi një popullat prej sa Kina, jemi vetëm 2 milion. Ky është propozimi. Atëherë, në raport me investimin, për aq kohë sa, do me thëne, kemi 1% e shumë të ullër të GDP-së dhe investim për arsimin, edhe në 2024-ën, unë nuk kam pritshmëri se këtu do investohet. Fjalët e bukra, le të vazhdojmë të thuaj. Sipas argumentit tuaj, qëse është motivimi i mësuesit financiar, atëherë bie që të rritet me 15% të arsimit vitin tjetër. Çfarë propozoj unë? Pavarësisht financimit. Unë edhe Gerti e dimë, kemi shumë të qartë që meqense ne nuk investojmë doce, do investojmë kështu faza faza, kemi 200 shkolla ja dhe 200 tjera ja vash avash. Unë po them, ky laboratori virtual që ju e përmendët, që edhe unë e njoh dhe ju e njihni, që ministria aplikoi 47 shkolla, po ky që është i thjeshtë dhe mund ta aplikoj, pse s'e aplikojmë? Pra, laboratori virtual të School Miss e aplikove në 27 shkolla, tu që ishtë projekti bashkimit evropian, u hodhë një para shumë e madhe, u quajti sukses shumë pëse se vazhdojmë. Sepse, kjo platform, mësimore, na jep mundësi shumë të mira në shkenca, në ledzim, që ne ti kemi dhënësit shumë mirë se sa jemi. Ndimon mësuesin, ndimon prindin, ndimon dhe nëzatë. Pra, kjo është e thjeshtë. Pse se realizojmë këtë? Jo vetë kjo platformë, po edhe platforma tjera. Po mirë, e realizojmë. Pra kjo është e thjeshtë, kjo s'kërkon shumë investim. Kjo kërkon dëshirë, vullnet. Okej. Lidhje me buxhetin, gjithë bim dakord që buxheti për arsimin duhet rritur. Dhe është vërtet, edhe ajo çka Nora tha, edhe në strategjinë aktuale parashikohet rritje buxhetit për arsim, i cili nuk i ka kapur asnjëherë shifrat sa ka qenë e shkruar. Për te rritjes pagave, e cila do ndodhi në prill të vitit 2024, dhe me ndodhi që është një rritje e mirë, ajo që ka duhet nërëshoj është koncepti i gjithë statusit të mësusit. Pra ne na duhet një reformim total i statusit të mësusit. Që kemë një mërë se si përzidhen dhe këtë mësuesis, ato janë duke u subvencionuar. Tani unë po të them që mësuesia është në krizë në Europë, do filloj me geni do thotë, mos më intereson Europa, më intereson vendi im. Është e vërtetë, po politika do të jetë vërtetësi. Ka një vërtetësi që mësuesia është në rënje dhe kryesisht në STEM, në shkenca dhe teknologji, inxhinieri dhe matematikë. Rimbursohen sot tarifat e degëve prioritare të mësuesisë, duke filluar nga arsimi parashkollor e me radhë. Do duhet që edhe do të reformohet pritet që në janare prapa të reformohet i gjithë sistemi i karierës së mësusit, duke lehtësuar akoma më shumë, duke promovuar akoma më shumë. Jemi duke parë, edhe besoj që në janar të vitit 2024 do prezentohet edhe koncepti që Nora përmendi për njëri konceptim dhe një dizajnim të komplet mbulimit të shërbimit me subvencionim të mësusve që do preferojnë të punojnë edhe në zonat larkta, paka shumë si që është me pagën e mjekve që punojnë në teren. Pra, një ndryshimi gjithë qasjes, jo vetëm në rritje page, po në motivim, në shpërblim, në mekanizma, edhe për të parë mundësim për ndryshuar pse jo dhe zhvillimin profesional tyre, pra për ta lehtësuar nga disa procedura që kanë të bëjnë me testimin, po të ketë më shumë orë interaktive, orë model, pra do jetë një seri masash për të arritë dimensionuar çështjen e statusit të mësuesve. Pra nuk është thjesht rritje pagës. Pra do kemi një status për mësuesit. Ridimensionim statusin social në shoqëri. Statusin social që mësuesi. Atë po pla, ajo se nëse jo se nëse është shumë e nevojshme. Se tani mua më ngacmove ka objektiva dhe politika reale. Unë kam propozuar kur kam qenë deputete që mua më ngacmoi shumë. Po ke ligjin e arsimit para universitar, ta pusim dhe statusin si mekanizëm që mund të bëhet debat diskutimi. Që jemi tek financimi. Në fakt nevojat në vendin tonë janë shumë e bazike. Dhe po ja përshkruaj vetëm me një element shumë thjesht që në 30 vite kur ulen temperaturat shkollat e vendit marrin pushim. Pra tashmë janë bërë si festa zyrtare kur bie dëbor dhe ulen temperatura, gjë që nuk ndodh. Edhe i quajmë çdo vit emergjencë, pavarësisht se ndodh çdo vit. Sapo ka filluar sezoni të ftohtës, mund të hyni në çdo shkollë, shikoni që mësimi jepet me xhup. Vishën nxënësit dhe mësuesit si astronaut në jo në çdo shkollë. Vetëm në disa shkolla në Tiranë. Vetëm në disa, bëjmë dakord që është e përgjithshme. Ka problematika në zonën rurale. Bëjmë dakord që është e përgjithshme, jo vetëm në rurale. Edhe në periferi. Edhe në periferi të kryeqytetit. Edhe në periferi të kryeqytetit ka probleme. Ka shkolla të cilat nuk kanë tualete dhe ujë. Që do thotë, sfidat janë shumë bazike. Imagjinoni të fillojmë edhe diskutojmë për teknologji.
edhe për laboratore. Ajo që vlen teksohet në këtë situatë është që ne, si aktorë që jemi nga poshtë, deri diku, ne kemi presionin. Pra ne ushtrojmë presion me dëshirën që dhe qytetarët vetëdijsohen dhe ushtrohet rritet presioni dhe i tyre për të ushtruar presion qeverisësve. Por në thelbë, ata që shojnë ndryshimin janë qeverisët, janë vendimarjet politike. Vendimarje politike që ne, për hir të vërtetës, nuk i kemi parë. Nëse Nora po fliste për shkencat të shqiptarizmës edhe shkencat të... Ne e mbyllëm albanologjin. Po e transferojmë, po e manipulojmë, po e çojmë në vend tjetër. Ndërkohë, i kemi dhënë, kemi arritur në atë pikë që paguajnë nxënës për të marrë mësim. Kjo është drama më e madhe. Pra një, pas dhe njërë dy pesë, në, se e në cikle... Jo, jo, shikoj si funksionon sa grotesk është. Një dekan, një rektor, ose një kryeministër, e kuptojnë që diku nuk shkojnë student, dhe aty nuk shkojnë sepse ajo profesor nuk ka status, nuk ka asnjë të ardhme. Dhe ti e merë një student që ka nevojnë mbas edhe për në një lek, dhe i thua, kjo deka nuk të vlen. Po hajde të lutem një 4 vjet, do t'ja pun lek edhe ti argjo kohën tënde dhe argjo jetën tënde këtu brenda. Kjo nuk është mënyra si funksionon. Është në krizë. Kemi... Është në krizë, absolutisht jo. E pranum që është në krizë dhe është gjithë Europën. Kjo nuk është, është ajo që është ju artikuluat, ajo që artikuluat ju nuk shkon proporcionalisht me vendimarjet që qeveria ka marrë. Pra statusi i mësuesit në shoqëri nuk është ridimensionuar. Mua më erdhi një mesazh që dua të ta përcjell. Ndërkohë çfarë është bërë? Është bërë që kemi probleme të ikjes e shqiptarëve. Ne kemi humbur luksin për të patur mësues me cilësi, sepse ne nuk kemi mësues. Kur ke mungesa, nuk ke mundësi për cilësi. Duhet të kesh sasi për të zgjedhur në brenda sasisë të mundësisë të cilësi. Ndërkohë që ne me këto ritme do përfundojmë si tek mjekësia, do t'i mbajmë 5 vjet brenda dhe mësuesit. Do të detyrohemi të sankcionojmë me ligj. Sepse kjo është tashohësh në politikë bërje, kjo është tashohësh nga drejtimi i hallit personal. Unë jam drejtues i këtij vendi, më mungojnë mësuesit, si mund ta zgjidh hallin tim duke i penguar mësuesit të ikin? Jo, ndërkohë që kjo nuk është ajo se si duhet funksionojë sa ta marroj. Okay. Qeverisësi ja shikon pse ikin këta, sepse vendi i tyre nuk ka standarde dhe nuk ka statusin e nuk është i mirë për të jetuar. Dhe mënyra për ta korrektuar është të korrektosh hallin e qytetarit që largohen nga vendi. Dhe jo të rregullosh hallin tënd që të ngelet pa profesionist. E them edhe një herë, nuk është proporcionale. Ajo çka ju pretendoni dhe premtoni që është e dhura, rritja e statusit, me vendimarjet politike që ne kemi parë të paktën në 6 muajt e fundit. Pra, sa qeverisë edhe të kemi ndaj un them që duhet bëhemi bashkë të gjithë për ta realizuar këtë gjë dhe për të ndërgjegjësuar që shikoj ky rezultat ka ardhur si rezultati i këtyre faktorëve. Dhe nëse nuk rregullojmë këto faktorë, është e pamundur pasaj që të marrë të presim gjërave të tjera. Gerti. Jo, s'është dëshirë. Unë do të thoshe që sa hapsirë dhe, do me thamë, sa ministria të jepë mundësi ty si institucion, një institucioni tjetër bashkësie, apo një tjetëri, që të veproj. Unë nuk e shikoj situatën edhe në arsim të lirë, ose në liri akademike. Unë e shikoj situatën te jetë kontrolluar, te jetë monitoruar dhe te jetë edhe të ekspozuar. Po nuk protestoj për ngrojën, ne kemi protestuar për ngrojën në shkolla. Dhe mesazhet e mësuesve vinin faleminderit që protestonin. Nuk guxon të mësuesit të thotë. Po nëse e shikon lirinë e mësuesit të barabartë me lirinë e kryetarit sindikate, dhe kjo është më jashtëzakonshme autoritarizmi. Ndajmë diçka. Çështja e infrastrukturës, unë besoj që është një çështje që monitorohet. Jo, do kthehem kjo pyetje. Është një çështje që monitorohet çdo vit. Dhe në fund fare janë edhe bashkit përgjegjëse për investimet. Është vërtet është. Se të gjithë mendojnë që ministria arsimit janë bashkit. Ne ndjenim ton në shumicën e zonave dërmuese, qyteteve kryesore, ato janë funksionale. Madje zyrat arsimore kur bëjnë raportet, raportojnë për funksionalitet, qoftë ngrojes me naftë, me paleta etj etj. Kështu që ky është një diskurs që nuk po them që nuk ka problematika, po që është më mirë se çka qënë, edhe në zonat ku ne kemi qenë edhe zoti po t'ja lesh bëhet më mirë se çka qen. Në kuptimin që të paktën vetëm me programin e ndërtimit. Ne të flasim jemi te standardet apo jo? 280 shkolla të ndërtuara. Nja 40 i keni në Tiranë, se duket sikur po bëj propagandë tash, po gjithë nga Tirana deri në Laç, Fush, Kruj, gjithë zonat e tyre. Po, edhe pse nxënësit na ikin e ndërtojnë. Që në 2008, që në 2000, sepse ndërtimi i shkollave është pas ndërtimit të shkollave ka diçka në fakt tjetër, që e dim edhe unë dhe ti se ç'a ndodh me ndërtimin e shkollave. Ti rikthehemi pak çështjes së lirisë. Çështjes së lirisë edhe çështjes së sa i lirë është mësues të flasë sot.
Mësuesit janë shumë të lirë. Mësuesit janë shumë të lirë të flasin. Absolutisht. Mësuesit kanë rrjedhë. Do bëni sondazh bash? Tash shikosh se sa të lirë janë mësuesit. Shprehen, pyeten, ne bëjmë matje të perceptimit publik të mësuesve. Fakti që drejtohemi një gazetari, sa i lirë është një mësues të flasë sot me ty. Sa i lirë është shqiptar të flasë për atë punë, se ne kemi një auto. Duke foli jemi tash. Dëgjoj duke foli. Ai sindikatës, është duke. Unë kisha këto problematikat që kanë lidhje me statusin social të mësuesve. Dhe jo pa qëllim përmendur edhe vende të tjera. Mos harroni që edhe shtetet e tjera kanë klasa kolektive. Edhe shtetet e tjera shumë herë më të zhvilluara, deri në vendet nordike. Klasa kolektive? Klasa kolektive. Kush? Merë informacionin. Suedi, Norvegji, Finland, Turqi, Greqi, Itali. Jo. Po duash të jap unë studimin më të fundit, po do të presim. Po, po tjetër. Dhe lexoje. Kjo ka lindur prej nevojës. Nuk lindi si pasojë emigrimit të brendshëm, Miguel, sepse shvendosen popullarë. Është qartë, ato e kuptojnë po flasin për një gjë. Jo, pra për diçka po flasin. Dhe fakti që mësuesia është një mision kombëtar, është një politikë europiane dhe jo vetëm shqiptare, ka të bëjë me subvencionimin e degëve, që unë ju thash, ka të bëjë me dhe zhvillimin e paketave financiare në mënyrë që ti ta çosh shërbimin, sepse ka individ që edhe për një incentiva, po që duhen zhvilluar. Pra këto incentiva duhen zhvilluar, nuk mund të ta transformojmë këtë debatin, me gjithë respektin që kam, që është lëmosh, pse ja japim, pse universiteti, pse i subvencionon etj etj. Ky interesi për mësuesin ka qenë me cikle. Edhe në 2003-shin ka pasur subvencionim për matematikën, ishte me ju. Fizikën, nëse ishte neuronin. Nëse ajo nuk vjen me një paket masash, po duhen provu gjithë ato. Ajo është humbje kohe. Nëse vjen për një paket masash, ajo është po, të paktën një incentiv është zhvilluar. Sepse jemi drejt fundit për ta punuar. A duan ta ndihmojnë procesin? Kemi pyetur mësuesit, fëmijët e tyre, a do t'i bënin mësues? Në qoftë se, për shembull, merr një përgjigje, ti do të analizosh përgjigjet edhe do japim vetë zgjidhje të mira. Jo si mësuesit. Pra, a do t'i bëni fëmijët e tyre mësues? Pse po dhe pse jo? Ja doli një, ka mundësi dhe Nora të bëjë një studim, kemi mundësi të gjithë ta ndihmojmë, se kush ndihmon procesin? Jam shumë dakord. Kush nga ne, unë, ti, do ta çoj fëmijën për mësues? Edhe këtu e zgjidhim. Se ne nuk është zgjidhje, nuk është zgjidhje që ne kemi do të ishim. Kush ai do fëmijën aktor, regjizor? Ajo është me prije personale, mendoj në fund fare. Por një pyetje për zotin Anaçi për ta përmbyllur sepse jemi në fund fare. Nga testi PISA për ta me që ishte kjo tema që na mblodhi sot e zgjeruam, folëm shumë edhe për arsimin. Do të ketë një analizë edhe të ndoshta cilat pyetje performuam më mirë, analizën, më keq apo shkollat që performuan më mirë dhe më keq. Analizën e detajuar e bën Qendra e Shërbimeve Arsimore, që besoj do jetë një analizë kombëtare. Ata kanë bërë gjithmonë edhe kanë prezantuar. Aty do jenë dhënat për 270 shkollat se si kanë performuar, se jo të gjitha performojnë me të njëjtin ritëm. Dhe në atë analizë, besoj që bashkangjitur sajt do të shpaloset gjithë platforma e ndërhyrjes, e cila nuk është një vjeçare, po shkon për te një mandat i qeverisës, shkon 5 edhe më shumë vite, në gjithë këto elementet që unë të çova. Ndërkohë, në qershor ne presim edhe pjesën e dytë të rezultateve të testit PISA, atë për teknologjinë dhe një komponent tjetër i cili janë të dy që shtoheshin për herë të parë në testimin e vitit 2021. Ai është pilotimi i PISA-s që do të zhvillohet në 2026. Është një pilotim që bëhet për të kolaudu instrumentat që do përdoren. Ndërkohë, ju falenderoj shumë zoti Anaçi, pashtu zonja Lama, zotin Qiraxhi dhe zonja Male. Falenderoj të gjithëve që ishit pjesë e këtij paneli. Edhe ju të dashur miq, ishim në Insider, të rishihemi sërish ditën e nesërme në orën 20.